1. Përalla e 3 derkucave të vegjel. 2. Në një fshat të vogël jetonin 3 derkucë të vegjel. Ata ishin të gjallë, energjik dhe gjithmonë të gatshëm për aventura. 3. Derkuci i parë ishte i vogël dhe i pafuqishëm, por shumë i zgjuar dhe i mençur. Ai ndërtoi një shtëpi prej kashte, e cila ishte e lehtë për të ndërtuar dhe shumë e rehatshme. 4. Derkuci i dytë ishte i fortë dhe i guximshëm. Ai ndërtoi një shtëpi prej druri, e cila ishte e fortë dhe e sigurt, por kërkonte shumë punë. 5. Derkuci i tretë ishte më i madh dhe më i zgjuar se dy vëllezërit e tij. Ai ndërtoi një shtëpi prej tullash, e cila ishte e fortë dhe e sigurt, por kërkonte shumë kohë dhe përpjekje. 6. Gjithë fshati ishte i mahnitur nga puna e tyre. Por, në të njëjtën kohë, një ujk i keq po vrojtonte ato nga larg. 7. Ujku i keq e dinte se derkucat ishin të pafuqishme dhe ai mendoi se do të ishte e lehtë t'i kapte ato. 8. Ai nisi me shtëpinë e derkucit të parë. Por derkuci i parë kishte parashikuar këtë dhe kishte planifikuar një strategji. 9. Ai i tha ujkut, "Nuk mund të më kapësh. Shtëpia ime është shumë e fortë." Dhe u mbyll brenda së bashku me vëllezërit e tij. 10. Ujku i keq u përpjek të shëmbte shtëpinë, por nuk arriti. Ai u lodh dhe u largua. 11. Derkucat u gëzuan shumë dhe u përqafuan me njëri tjetrin. Ata e kuptuan se bashkëpunimi dhe inteligjenca janë më të rëndësishme se forca. 12. Por ujku i keq nuk u dorëzua. Ai u kthye përsëri dhe kësaj herë drejtoi vëmendjen e tij te shtëpia e derkucit të dytë. 13. Derkuci i dytë ishte i gatshëm për të. Ai e kishte ndërtuar shtëpinë e tij me dru të fortë dhe ishte i sigurt se ujku nuk do të arrinte ta shëmte. 14. Por ujku i keq ishte shumë i fortë dhe arriti ta shëmte shtëpinë. Por derkuci i dytë arriti të shpëtojë dhe u strehua te vëllai i tij i madh. 15. Ujku i keq u kthye përsëri, kësaj herë për shtëpinë e derkucit të tretë. 16. Por derkuci i tretë ishte më i zgjuar dhe më i fortë se vëllezërit e tij. Ai e kishte ndërtuar shtëpinë e tij me tulla të forta dhe ishte i sigurt se ujku nuk do të arrinte ta shëmte. 17. Dhe ai kishte të drejtë. Ujku i keq u lodh shumë dhe nuk arriti ta shëmte shtëpinë. Ai u dorëzua dhe u largua për gjithmonë. 18. Derkucat festuan fitoren e tyre. Ata e kuptuan se bashkëpunimi, inteligjenca dhe puna e fortë janë më të rëndësishmet se çdo gjë tjetër. 19. Ata u bën shembull për të gjithë fshatin dhe treguan se çdo vështirësi mund të kapërcihet nëse punohet me zemër dhe me mend. 20. Dhe kështu, përalla e 3 derkucave të vegjël mëson se nuk duhet të nënvlerësojmë asnjëherë forcat tona dhe se çdo sfidë mund të kapërcihet nëse jemi të bashkuar dhe të vendosur të punojmë fort. 21. Derkucat e vegjël ishin më të zgjuar dhe më të fortë se sa mendonin. Ata u bën shembull për të gjithë. 22. Ujku i keq nuk u kthye kurrë më. Derkucat jetuan të lumtur dhe të sigurt në shtëpitë e tyre. 23. Kjo përallë tregon se, pavarësisht vështirësive, është e rëndësishme të jesh i zgjuar, i fortë dhe i vendosur. 24. Dhe se, pavarësisht se sa i fortë mund të dukesh, nuk duhet të nënvlerësojmë asnjëherë forcat tona. 25. Përalla mëson se bashkëpunimi, inteligjenca dhe puna e fortë janë më të rëndësishmet se çdo gjë tjetër. 26. Dhe se, në fund të fundit, është mënyra se si përballon sfidat, jo sa i fortë je, ajo që të bën të fitosh. 27. Derkucat e vegjël u bën të famshëm për guximin e tyre dhe ujku i keq u largua përgjithmonë. 28. Ata jetuan të lumtur dhe të sigurt, dhe nuk u kthyen kurrë tek jeta e vjetër. 29. Kjo përallë na mëson se çdo vështirësi mund të kapërcihet nëse jemi të bashkuar dhe të vendosur të punojmë fort. 30. Dhe se, pavarësisht se sa i fort mund të dukesh, nuk duhet të nënvlerësojmë asnjëherë forcat tona. 31. Kështu mbaron përalla jonë. Shpresojmë që ju ka pëlqyer dhe që ka ardhur koha për të mësuar më shumë nga ajo. 32. Derkucat e vegjël ishin të zgjuar dhe të fortë, dhe ata mundën ujkun e keq. 33. Ata jetuan të lumtur dhe të sigurt, dhe nuk u kthyen kurrë tek jeta e vjetër.
34, dhe në fund, ata u bën shembull për të gjithë ne, se çdo vështirësi mund të kapërcihet nëse jemi të bashkuar dhe të vendosur të punojmë fort. 35, kështu, mos harroni kurrë se jeni më të fortë dhe më të zgjuar se sa mendoni. 36, dhe se, pavarësisht se sa i fort mund të dukesh, nuk duhet të nënvlerësojmë asnjëherë forcat tona. 37, kjo është mësimi më i rëndësishëm që mund të marrim nga kjo përallë. 38, dhe kështu, përfundon përalla jonë. Shpresojmë që ju ka pëlqyer dhe që ka ardhur koha për të mësuar më shumë nga jo. 39, derkucat e vegjël ishin të zgjuar dhe të fortë, dhe ata mundën ujkun e keq. 40, pra, mos harroni kurrë se jeni më të fortë dhe më të zgjuar se sa mendoni. Kjo është mësimi më i rëndësishëm që mund të marrim nga kjo përallë.